Mirë se vini në këtë edicion informativ, fillimisht ju njoh me titujt kryesor të tij. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha akuzoi qeverinë se po kërkon të kontrollojë SPAK duke mallkuar se frika nga SPAK i lënë pa gjumë, por deputeti Erjon Branca i përgjigje duke i kujtuar 21 janarin e 4 vrasjeve shtetërore në bulevard dhe i kthen mallkimin se gjaku i ashtoft taksit. Reagon edhe ministri Spiro Palli. Komisioni Reformës Zgjedhore u bllokua nga deputetët e Berishës e Bardhit duke bërë që punimet të zhvendosen online. Për Lulzim Bashën, kaosi është lojë për interesa personale, sepse Partia Demokratike ka përfaqësim. Reforma pritet të jetë gati në mars. Pas spitalit Memorial të Fierit, autonomia spitalore zgjerohet në 5 spitale të tjera, kryeministri Rama njoftoi se në shtet do të lejohet dhe puna private për mjekët jashtë orarit zyrtar. Nga tarifa që qytetarët do të paguajnë 70% i kalon mjekut e 30% spitalit. Zbulohet në Tiranë një histori disa vjeçare dhune fizike e terrori psikologjik brenda mureve të shtëpisë. Një 35 vjeçar mbante në izolim gruan, vajzën e mitur e nënën, sa e rikte nga banesa i ruante me kamera dhe i bllokonte valët telefonike. Depot e drithrave në fshatin Sheqeras kanë mbetur stok, fermerët tregojnë se rreth 800 ton grur dhe po aqmisër kanë mbetur të patrektuara për shkak të importit, ndërsa shprehen se prodhimi është shumë i mirë. Presidenti i Këshillit Evropian Charles Michel ka braktisur planet për t'u larguar nga posti mes frikës se rolin e tij mund ta merrte kryeministri hungarez Viktor Orban në Korrik nëse shtetet anëtare nuk do të gjeni një pasardhës. Mes dursit e Tiranës pranë aeroportit, thot kreu i Komitetit Olimpik për Report Televizion do të ndërtoj qendra olimpike më moderne e rajonit, me kosto rreth 800 milion euro. Fidel Julli tha se parashikohet stadium mbi 41.000 vende dhe 3 fusha futbolit.